kujt e ke? Por pse për Për kujt e ke? Por e smur Për gabimeve tuaja e ke. Po je smur. Pa keni na. Je Po të ke smur. ardhur për te se ke ma. O ignorant. Ke ardhur për te se ke ma. Ajo është loja jote, jo. Sa ka ky? O debil. Ka thënë pesë herë, Ky edhe ka me një. të zanë edhe vetë Edhe Juela, o ignorant. Sa ka ky më? Ashtu do Juela ty që të mbajnë gjumë. Edhe një herë? O debil. Po me turpe, Lyna ja hedh kështu si pun kripe. ja. Pa problem. I kam unë gjitha turpet i marrën për si për Apo turpi thjesht e për ty. Sepse kam aq shnet vlla që i maj tara. Ju që ti, ty do të maj unë, ti mos më zi, ti nuk del kështu. unë. Gam, gam. Ke Se pa- këshjerëzova, Ke pa ty atë një bëj. 150 kg turp? Kaq. Jo, ja këtu i pari. Unë kam pa të më thënë eshtra. Po vlla, ti kjo është për i diçka si të mund me e majt, të bish. Po 150 Ky i kg turp s'kam pa njerë. Është turp për Ky i faqe pari. zezë për ty. Ti do mbash Për ty, për ty, është turp për faqe përgjegjësi zezë. Disa për gjëna, gjëje a disa A gjëna gjëna për e ke kërë thënë. Është turp për ty, o vlla. Përgjegjësi do Jo, më mbash. tash keqe. A din se është turp për faqe zezë për Përgjegjësi ty. të tmerrshme Ti do kjo është për mbash. atë e hume. Ti e hume atë. Po thua. Pse se din? Në dhe? Po ti s'ke ke këtu. E shohim. Ky do ta fusin kuti bashkë me ty. Po kockat, ku i ke? U, s'kishte kocka. Arro. Si s'more Marrë me kocka, kockat o e mia ti shëndri. debil. Qa lideri je ti e? Masha, Si si s'u kujtove të merje kocka për Rogertin, bro? Mos i bën 100 thika.